Ishe raportuesi për Makedoninë në Parlamentin Europianë Richard Hovit, por është siti se është e nevojshme të formohet gjukatë speciale në kuadrë të gjukatës penale. Lëndët në të cilat punon Prokuroria Speciale e që duhet të përfundojnë me pa di, si pas ti do të realizoheshin nëse me këto lëndë meret një dhomeve qanë që do t'i bënd të balë presioneve politike. Hovit ka shprehur këtë qendrim pas takimit me prokuroren speciale Katica Janeva. Nevojitet krijimi një reparti të posaçëm në gjykatën penale që do të merret me paditë prokurorisë speciale, ngjashëm si çka reparta posaçëm lidhur me veprat penale për krim të organizuar. Është e qartë se prokurorët e rregullt dhe sistemi gjyqësor mund të jenë në presion të madh, deklaroi Richard Hovit, ish raportues për Maqedoninë në Bashkimin Evropian. Hovit porositi se kanë djekur debati në kuvend ku misafire ishte Katica Janeva, duke prezentua raportin e 2-6 mujor. Hovit dhe parlamentarët tjerë Europian nuk përjashtojnë mundësin që gjukata kushtetuese tash shfuqizoj prokurorin speciale. Unë jam i dëshpruar se kjo mundësi e ndë e Të gjitha partit kryesore në Macedoni më than mua dhe përfaqësuesve të bashkimit Europian se në gjukatën kushtetuese në cilën do fasë vendosë kunder kushtetu qëmërisë e speciale. Ata do të kthehen në kuvent për të bërë ndryshime të caktuara dhe prokuroria speciale të vazhdoi me punë, tha Richard Hovit, ish raportues për Maqedoninë në Bashkimin Evropian. Ish raportuesi për Maqedoninë tha se zgjedhjet e ardhshme kanë rëndësi të madhe për Maqedoninë. Hovit bëri të ditur se rekomandimi për fillimin e bisedimeve me Bashkimin Evropian përsëri do të kushtozohet.